Holanda është futur në një shtetërrethimin e parë që nga lufta e dytë botërore. Kjo ka zemëruar ligjvënësit dhe opozitarët holandezë, të cilët kanë kundërshtuar vendimin e marrë nga kryeministri Mark Rutte dhe kanë nxitur një debat në parlament. Përgjatë këtij debati, opozitarët kanë denoncuar shtetërrethimin duke u shprehur se një gjë e tillë është një kufizim i tepruar i lirive. Gjithashtu, përveç debatit në parlament, ka pasur edhe reagime në rrjetet sociale, ku një prej tyre është edhe një postim në Twitter nga udhëheqësi i partisë më të madhe të opozitës, i cili shprehet se unë jam këtu për liri, e kam humbur vetë dhe e di se si është dhe nuk e pranoj që po vendosim një shtetërrethim që nuk është i nevojshëm. Një reagim tjetër vjen dhe nga lideri i partisë Mendoj, i cili shprehet se propozimi i kryeministrit Mark Rutte do ta shndërrojë Holandën në një shtet policor, pra në një shtet shumë të kufizuar.